Bima që i ka çuditur të gjithë, merreni çdo ditë dhe do të shpëtoni nga këto probleme. Shumë prej nesh kalojnë kohë duke konsumuar ushqime jo të shëndetshme, për më tepër, për shkak të jetës dinamike, ndihemi të stresuar vazhdimisht. Jetojmë në ambiente të ndotura dhe shumë më pak bëjnë ushtrime fizike. Të gjithë këta faktorë ndikojnë te shëndeti duke shkaktuar probleme të ndryshme. Një nga bimët që ndihmon në përmirësimin e sistemit imunitar është edhe trumza. Kjo barishte është e pasur me minerale të tilla si hekuri, kalciumi dhe kaliumi, dhe gjithashtu ka veti të forta antioksiduese. Kompanitë farmaceutike shumë shpesh përdorin trumzën si bazë të medikamenteve. Bima zakonisht përdoret në produkte që trajtojnë edhe probleme të ndryshme. Për më tepër, trumza është një bimë jashtëzakonisht e dobishme e cila mund të rregullojë presionin e gjakut, kollën dhe astmën. Gjithashtu mund të jetë një ndihmë shumë e mirë edhe për rritjen e imunitetit tuaj.